Nuk e shof të domosdoshme me u përgjigj zoti Tramabaja, po ai s'ka si informacion, ai s'din çka ka qenë që këja, mas pari. S'ka pas kërkun asë i fije të lidhën. Ai ka qenë, kur ka në Zvizër, ka qenë njërë pjesë LPK-s edhe OMLK-s. Pastaj, një farë konflikti që ka pas me Mrushin edhe me Mustafën, ka ngel me një farë gjysëm fraksioni, ta që uja me ushqim, ështu, dhe pastaj e ka shu aktivitetin, ose nuk e dija u preashtu, apo e ka qëndru, ashtu, vetë onë, ashtu. Kështë për Hagun e di që për qëtë sa drishtë në shashkoj, për nëse më thirin, unë e shkoj. Unë i kom thonë publikisht, jo ati, po gjithë njerëzve në Kosovë, gjdo shqiptari, edhe gjdo njeri që me nënë që i kom bo keqë, me më padit në gjëgjë, me shkru në media që i kom bo, edhe me më padit edhe në Hagë, pëse jo. Me shku dëshmitar, s'ka nevoj më më shef pej familjes teme, pej meje, pej njerëzve të mi, asë një keqë si vjene kërkuj që dëshmon kunder meje me fakte. Për tjera, tani unë, kush që ka qef për mu, ka dyso që kanë qef, unë me qenë shumë i lumë, të në ka qef me më pa pak ma mirë, se që janë. Po, dëshira sa drisë, po besoj që uroj që të realizohet. Uroj që të realizohet, por ajtë mundet më kori. Unë kom qenë dëshmitar në gjyqimin e tyne, më kanë thirë, e krasti i syrit popullit. Po. Dhe ka qenë një akuz kundër tyne që kanë bo plan me navra disave. Tani unë asë që më pashku menja që Sadrira ma baja është jasoj punës, nuk e besoj kur saj nuk ka qenë i tila si hera. Nuk është ashtrim, po ka shkru që është artikuj, ka një jere kundër nesh, kundër arshimit kryesisht, po në ka përmen që shumë me dofarën. Artikuj që i ka bo, të ka që në di dhe kom dëshmu qka di. Dhe qka di njeri, dhe qka shre, dhe qka prek, dhe qka ko informacion, sakt, për dikon, që duhet mu dënu është mirë në shku, në shku atje ku a veni me parasit. Unë, po ju them dhe një rast, kisha një informacion, me emna, me mbijana, me kret, kush qka po dënë në boku në rmeje. Edhe kom qunë prokurorit për gjithme, a besoni që kërkon se kanë thirë me morën pytje? E kini fjone për rastin që e dim, pra që ju kini paracit ose kini pas një deklarat për Ibrahim Kelmendin? Jo, për Ibrahim Kelmendin, jo. Për Ibrahimin, drejt në thonë, unë nuk kisha me hy. A lidhët me një rast tjetër, okej. Po, unë e kom dërzu dhonat, edhe kom bo publike njerë edhe të batuni, me emna, me iniciali, kanë reagu disa. Nuk ka thirë kërkush, kërkan me marë në pyjtje. Kështë që, në këtë aspekt, në ashta drejtësia në Kosovë dënë me u shfilu pak më shumë. Por ajo që po thojnë, me bo atë farë, pastrimin e drejtësis, vetingun, unë jam dhe akord për veti, jam dhe akord sa ma të pastër me pas drejtësin, sa ma të pa korruptume, sa ma të pëmvarun, sepse pa drejtësi, shtetis mundet funksionaj. Por i kom pyt njës, a kemi juristat mirë në Kosovë? Êshtë problem me gjithë juristat mirë, që juristat ka plët, me diploma, me magistratura, plët ka. Po, cilësor, po, pak, pak, po. Profesionista, që shënë për shemë, së përshkoj lërë që në Shqipëri, me shkodën e magistratit, nuk ka. Se ka, nëjë sistem që më volim, nuk ka. Ja, juristat i ka më adopt, po juristat i ka më atë mirë, po. Jo, unë jam i tharë i asaj që të punohet për drejtsinë. Jam i bindën që drejtësia në Kosovë ka qenë në një segment bukur shumë i lidhën me politike, nuk mundet kërkush me më huate, sepse
edhe gjyqtarët janë votu një kohë në parlament. Dhe normalisht që është dashë me lëbu në parlament. Ne kemi edhe gjykatën kushtetuese me gjyqtarë, unë nuk di çfarë vendimi është kanë marrë ata, s'kanë CV, s'kanë... Arin, dënë një përkushtim krejt tjetër në raport me njerëzit që zgjedhin me datë drejtësi. Në qovë se dhe... Se dhe aliti kushtetusja o konë këgja një farë institucioni kredibili, më konë në... Shiko, ka qenë... Bile o pytë ma shumë se sot që duhet në asane për politikës. Ka, mendimi ka qenë që është kredibil. Ose s'po ku ashtu e keni proklamu ju politika, sepse keni... Sigurisht, sigurisht se politika i ka zi...